Hallo meine Freunde, ich bin Genkos TV. Ich bin mit meinen Freunden Albert from meine Soldaten, richtige Soldaten mit Kolibri. Hat jetzt die Frau mir sit. Ich kenne das mit Kolibri, damage in a cop pass. Grona ist du die Kahade. Pe mara dhe kë Martini Henry u kon snajpi maj forti. Du me thon, me një plum ki mujt mi hek 10 vet nëse i kinë zonë rend. Po tash ja ka nul damage-in e ka damage-in veç 96. Du me thon, na vyn një plum me Martini Henry edhe 2 pluma me kolibri për me vra njerin. Që ati ka të cëj edhe nalda. Këtheu që tona ati ka, që që tona ati ka, opa. Aaaa, kukus mujta me vra, bre! Zdesh mre, kish pas fatin. Ku, qishe hek ato? Ti ma hek ato? Aaaa. Pse mre, tek më jet? A, kuka, ruju se është edhe asi ej. 75. Assist kill. Ej! Pse mre, ja ka nul shumë damage-in mor bur. Shumë ja ka nul damage-in. Po... Cetuleti. Që aty nëllët është taj sen që giti. Lërgjen ato, ku jenë lërgjen, ku keqë. Ljupi tash, prit që aty dika. Qëre, qëre kost. Ek. Hajgore, alti e. Ja futa kalit një. Me kolibri ja? A, e dhimt ja. O pak një qka i një dhem. Qërë ku? O, o, bombe, bombe! Ta shdo të veç me pështu. Kjo video do të më konë funny. Mit majnë rishtike soldaten! Arbër! Zezë e gud. Zezë e gud. A, që ko, që ko. Cak, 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 cak! A heka? Jo, mojëm të gjujt dikon. Po dija s'ka janë që tona dika, qërë qërë? Qërë kua, qërë kua. E fryva një qëtu. Tash mundën me në arpi as, plusin me snajpa. Shkoj të nejte. Qërë, qërë kua. E që s'ta një kemi marrë. O, që dytë janë. Uje. Këtu o dika. Ma pas kanë myte. Po më shef në qëtu. Rishti ke soldatin. Cak, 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 cak. A, mëza, a du më ta gjithë një altit si për një me. Ani. A? Me vërë njerës. Kuqësh. O, bre. Une e qela që snipe bashkë kur u bo update-i që ja kanull damage-in, kjo nuk o normal e. Kënë mëre me gjujt? Me kolibri. A, gjasht me gjujt. O, gjasht me gjujt. Trepja hek! A, e vyta me kolibri! O, tu mjek një sajbërisht. Ik! Ik! Ta! Që që që? We have lost objective Charlie. Hyp më rrës, së mu i kam hyp. Ka janë? We have lost objective stuff. O! Që tona, e?
se spekop mërë do. Sa deshta me ek me kolibri e. Hade, sa pina u lodo jam ujte. Pa më do jena të lujt me Martin Henry, Martini Henry edhe me kolibri jena të lujt. Si kanë di e shish mërë do. Ta shpo. A unë njeri qaj. Kush o kolibri këtu? Në zemër e! E, me si u konë qaj njeri. Që ku jonë dy aty e. Orë brate këto nëse dy jonë. Po se o mje për e si janë unë. Se kofi. Një qinja ka e ke. Rita shate qëtu në vit ju rime. Në vit. Me shampon. Kjo e lën me shampon. Me shampon. Uuuu. Headshot e. Objective Edward. Gjere kjo që tu. Ha? Së ka e ko? Halon, halon, jes. Ka unë shefër e? Qikosht? Shkoj, shkoj. Oh. Wow. Oh, ho. Shoki të një jo, me si... Qure qëre me një atje ma lërgi? Ha, më shabonet e a e mirë. Shoki të një jo, me si... Nuk ka të të një. Aspo një hapë, da. Ja. Qëra qëre dhe një po. A, që ku? Markirate. Ata markirate. Rruj se i kam... A, qëm kalli tja, kalli një lindova, e, o ka vjen me kalli. Uik. O, na prejti, o, na prejti. O, libri. Ik prime! Ulu, ulu! Oh! Oh, pritë, bre! Që tu në për... Qëra, qëra i në për qëto livodë atje? Kuku! Bravo! Po të qënë që ki snipe. Para me ndoja kanë ullë damage-in kërë këmë po një klip njëni që a kishë pa bo një YouTube-ë, ishë pa ullë të shkolla e i kanë zonë një krejt. Krejta ta kundështor të ngojt. Tja ka fut ka shtot i heke për jere. Ajë në level 10 kur del. Qërë një nërët, orë bro. E son level e ti? Koli, koli. Uik pi koli. Non të di qka? Jo, unë jëmë 10. Në 10 qerët që kjo snipe. Ka është që e me qatë... E murë kjo. A ty të vija ke mirë, po na prejt e me qatë koli. I erdhe i rakoli. Po vjen i rakoli. Ka po shkoj majnë të rrihti ge soldatën. Qore, qore. Qfar zoni ka që kjusen, po... Eja, atë po shkojmë të eja qëtu. E s'po ipim që ty nëllët, orë për... Këto që cilët. Qore një snajperis të ej. Nuk më pëlqej se ja ka nullë bre damage-in bre. Se shumë kom qef me lujt me qita po. E keqja e qëti snipes është se veç një plume ka në cev. Hadë e qëtu. O! O! A heke ja kuku kuku qa më ka këtu të ej. A s'kom di që ka me bo ha. Që që ka vjen edhe një? A është në elta poshtë? Me kolibri jo më hadë. Me kolibri jo me dhe une tash në vjenë zëtë nija. Kuk! Kuk! A e pas ka në mytë! Ku ka konë këtu? Na prishën vendin, për snipe. Del! U, erë, erë, erë! Ja, ja, i jonë jështë. Qyqy. Ah, ju jepe. Kuku ju jepe cepelinin. E që të është e një hongër? Kulibri! Shauzen! Uuu, erë! Pështova. Orber! Full zezaki, a? Kuku ti? Gjermonizi! Kuku zezaki! Kuku!
Nacisti zi. Jamais si jamais. Ja britanezina. Ti tuar, tuar, ti tuar da ja bajone. O tuar drejt noti. Zeppelini, çert. Oh oh. Çfarë keni hunger? Ku? An enemy airship. Sa forte. Juaj me K bullet. Vicinoja je. Te i se i shkoj atje. Mëse gjuj ne, gjuj e këto. Na po ajti. Ma kam po ik. Ipsesh. Me t'i gji, me shpëtje ti. Pes, pja ik. E pse re pes? Për shenë se ti e hek. Aha, aha. Aha. A të qymë sa pja hek, jo? Kape. Qa ty po ka një? O, tu më gjujt. Një ra, diku shra. Qa ty po ka një? Më të bre mua. Bra. E, pas ka kjo njejtë si kur ti, 192 shko ka. 1.992. Dread note, mos po vjen dikush me mhe. U sa pja heke e. Pa s'ka qëtu njerëzit, ba. Ti ga t'je prishë. Në bas të e jo. A që t'pe me mujt, me ma heke i shkon mirë. Mi heke mëre? E heka. Ja bre, o heke. Pash. Vesh ta gjejm qat njeri ka është. Shkoj e! Uuu. Dy veta? Po, dy veta. Aj, fejet. A të dash atje? Ku, qëra fejt. Vesh edhe qaj korba ju pas edhe që kjo. Shkoj gjysa, shkoj. Tom to piki kena marrë qëtu. Që di që su ardhë dikush. Me mvra dhe i qëta shumë vërë. Ma, më s'ka zo se përvejnë të ardhë dikush. Ik, a sa vërë? Ik, s'ka shumë. O shpejt se, ve, edhe pako, edhe pako. Ja. O shpejt mirë ato, o shpejt mirë ato. Kolibri! A, mytë mu! Bravo, e! Më pështoj që ky. Me ato, shpejt. Ku o mërë lo që e ha? Shpove ti zemër. Gjuj, gjuj, gjuj. Kja pa një dhe se vërën krejt. Ate, gjuj. Tombi. E nove! Ku, e qova krejt bat. Dret në. Bravo. A pëshem, re? Kretë, në shania, kjo është bëjma. Kretë i kom, po dhe? Kretë i heka. Bravo. Pa shumë mirë me ra, ajo, dikuj në nënkrymi, vra. Ajo, a djetë kjo dhjuta? Aje, fa dretë në, këtë ja, aje. Au, lëve, pësi, je, aje, birë. A të tarë bimë, se ja, fa. Orë, bëra, pëshe. A i ti capin me neve, po? Po, po, jo. Qëra tje e? Lergo, shumë. Qfar zonit mire, a? A o të gjujt me top, a me qka? Në top, top është. Në ting! Marë pëgjia që. We are losing objective. Shumë më lerga tje. Shumë lërgë. Vecë mos t'i hupim pluma, me hupë farë shpijena. Aha, që një. 52 a heka e. Se kapë mirë, a heka. Prej lërgët.
Ce e, comce, to e? Ce zonă? Dă-ne mediu gold. Cum e gold? Tu, ce sniper? Po. Ce rețapini, a? Edhe këto e mediu gold. Edhe këto. Full gold. Zot një ndajt, opa. Uj. Ha, që meri me cimere pak një. Oh, shuj, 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 shuj. Te, a te në kanter ki të hasbe tank. Shpeme. Ute. Kolibri. A, zire mor mo qatë kolibri mora. Të dëj, bat. Të dëj, jom. Qoj këta këtu e? Tel, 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 tel. Kolibri! O, dikush ne? Nështë të më shi... Që me kolibri? Kolibri bre! Bravo! Tja fusim një bombe aty. Uej, që shi kometa? Ku? A që ty mbash... që mbash... një val që ke? Mbash qëtë babes! Që e dhe një atje, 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 atje. Që e dhe një, s'pote? Po. Atje, atje. Markirate, bat. Bra. Para, para to, para ti nga gjuj pak. Që e dhe një ma ofrë, që e dhe një ma ofrë, qëtu. A heke, ka? Ja, ja. E heke, po getë kjoj me tank. Që rraj një ajtë? Qaj të kjoj. E heke. Ndro pëzite, ndro. Ah. Te bëj që aty full jën. Ma me cilu pak body grava. Po jena tu i fitu. Ma thirë gollin me pa i nefë tashin. Qe qe? I kom qasho, ka pëshen i shtetë me qasht. Lire strem shok. Krejt i kanë pastru, të hoj e nëllë t'jën full. Shkua dhe rin banjo. Që që t'ju një sniperist? Kur shqujti që shtu? Uje. 94 ja heka bre. A me mujt me kap me kod. A unë gjese e vrava. A më vrajten bre nënën. Kon jetu e gjujt bat. Victory. Fitori është në anën ton. Po forca e bën fuqin! Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me nabo sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me posa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem!
Faleminderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na po sub, klikoni në njonin prej logove. Unë du me pa sa ju ka pëlqyë që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihem.